Jemi me lajmin e fundit, do të shkojmë tani në Berat, aty ku kryesia e Partisë Demokratike të Themelimit po mban një takim me elektoratin. Kishim vetëm një thirrje, duhet të bashkohemi. Dhe ne në përgjigje atij apeli, pa diskutim që kemi bërë më të mirën për Partinë Demokratike, po mbi gjitha kemi bërë më të mirën për Shqipërinë. Sepse nga i moment e deri në zgjedhjet e ardhshme, kemi padyshim një vit të gjatë dhe të vështirë përpara për ta bërë gati Partinë Demokratike që të jetë fituese në zgjedhjet e vitit 2025. Jo thjesht si nevojë që PD-ja të vinë pushtet, por si e vetmja zgjidhje që i ofrohet Shqipërisë për të bërë realitet ndryshimin. Unë nuk dua të zgjatem shumë tek fakti se sa keq qeverisë Tirana, sepse jam i bindur që secili në këtë sallë, por dhe ata që na ndjekin jashtë kësaj salle, e dinë më mirë sa ne deputetët tuaj se sa keq qeverisë Tirana, sepse më shumë se sa ne ke qeverisën e ti e ndjeni ju në kurriz çdo ditë me përndjekjen politike që i bëhet popullit opozitar, apo cili do që nuk i është bashkuar familjes rilindjes edhe qetës hajdutve, apo kujdo që nuk pranon të nënshtrohet. Për para se të hynim në këtë takim, po të gjonim bashkëpunëtorin e 5 drejtorve, kryetarin e bashkisë Tiranës, që në fakt nëzorin si përfaqe atë që në Tiranë ka kohë që përfitet. Ne të e kaluam për çajin e brëndshme dhe jemi të bashkuar. Por nga Berati do duhet di çdo socialist që përçarja është edhe më e rëndë në Partinë Socialiste. Sigurisht që ne kishim një konflikt se kush ishte zgjidhja më e mirë për PD-n. Nuk u zum as për kavike, as për të ndarë influenca, as për të ndarë para, as për të vjedhur para. Ndërsa këta ka nisur një luftë të brëndshme se kush është më shumë hajdut, se kush do duhet shkoj më parë në burg, apo se kush merë njëri tjetri tek qedia në gjitur atyre që kanë shkuar të parët. Dhe së fakt, fjala e sot me Rion Velia i të kishte dy mesaje. Një mesaj për drejtësin dhe një mesaj për Edirama. Mesajin për drejtësin ishte që drejtorët e mi kanë bërë punë të mirë për Tiranën. Dhe ju nuk do duhet i godisni. Por mesajin e dytë dhe kryesor, në fakt e kishte për Edi Rama. Dhe mesajin ishte ky, mishtemi. Pse unë do duhet mbaj përgjësi për varcit e mi për drejtorat, unë s'kam pas djeni, një loj si ty i thoshte që nuk ke djeni se çka bërë zë vëndë cijot. Dhe nëse unë mbaj përgjësi për drejtorat e mi, ishte mesajin drejtuar kryeministrit, ti do mbash përgjësi për zëvëndësin tëndë. Këto kode mafioze, në fakt ndodhi në një qeveri që gjithë ne e kemi parë, në 11 vjetë është sjellë si një organizatë mafioze. Ka qeverisur vendin jo për socialistët e Beratit, që kanë qënë shumë bujarë, ndër vite me Partinë Socialiste, por ka qeverisur vendin në dobi të 5 njerëzve. Kur Belind Këllici denoncoi gjatë fushatës zgjedhore 14 maj, që shtabi elektoral i Rion Veliaj, 5 drejtorët e ti, ishin as më shumë dhe as më pak, 5 hajdut, që grabisnin buxhetin e shtetit, dhe përmes atyre parave, blenin varfërinë e qytetarëve të Tiranës, kryetari i bashkisë Tiranës doli dhe tha, gënjen. Dhe në vënd që të përgjigjeshe për akuzat, u lëshua me i lumë fyrjesh për kolegun. Ndërsa sot, del dhe pranon, detyrohet ta pranoj, edhe për faktin se gjithmonë kam patur këtë filozofi. Fillimisht jam marrë me kundështari, me denoncusin, e kanë thyer, e kanë mohuar, dhe më pas kanë ulur kokën dhe kanë tentuar të bëjnë sikur asgjë s'ka ndodhur. Në fakt ka ndodhur një gjë shumë e rëndë, që 22 milion euro nga taksat e qytetarëve të Tiranës, që të shkonin për shërbime ndaj qytetarëve, kanë shkuar në xhepat e këtyre
drejtuesve të korruptuar të Bashkisë Tiranës dhe nga aty me pikatore kam bler varfërinë e qytetarëve shqiptarë. Prandaj dhe kur them që kemi një vit vështirë përpara, pa diskutim, kemi një vit përballje me hajdudurinë që është ngritur në sistem, por kemi edhe një vit që me dorën zemër do duhet trokasim për të fituar mendjen dhe besimin e çdo qytetari të ndershëm të këtij vendi, që është absolutisht shumicë dërmuese dhe që pret nga ne të pri drejt atij ndryshimi që nuk e bën dot realitet 4 vite më parë. E mbani mend se themi që pse themun që ky ka ndërtuar një sistem qeverisës për 5 njerëz dhe jo për qytetarët, përfshirë dhe socialistët e ndershëm Beratit, që kanë besuar tek partia e tyre, e kanë votuar ndër vite, sepse kanë besuar që qeverisin më mirë se sa kundështari i tyre politik. Denoncuam unë, Belindi dhe shumë kolegë tjerë ndërtimet pa leje në Tiranë, jo ndërtimet pa leje të qytetarëve të zakonshëm, se aty i ri inspektorit e dera besoi dhe fshatin më të largët Beratit pa vënë tullën e parë, paraqitet çdo inspektorat, çdo punonjës policie me radhë. Por në kullat në mes të Tiranës kishim birë katë pa leje dhe ky që ka të sistemin e fapshëm të patronazhimit nuk dinte gjë. Me njerë sa po denoncuam, na u vërsul ne dhe tha, ju pëmbroni palishmërinë, se unë tha do t'i konfiskoj, do ja kaloj shtetit dhe do t'i përdor për strehim social. E mbani mend apo jo? E dini ju çfarë ka bërë me ta? Pasi ka bërë gjoja se kur i ka konfiskuar, ja ka rishitur me 10 herë më pak se sa ç'është vlera e tregut, dhe ndryshe nga çdo qytetar i zakonshëm që paguan taksat ku ndërton apo merr leje ndërtimi, atyri i ka falur edhe çdo taksë. Pra 7 biznesmenve që kanë birë me katë të tëra kulla në qendër të Tiranës, në mes të Tiranës, i ka falur as më shumë dhe as më pak 2 milion euro taksa. Pra jo vetëm nuk i çojnë në burg, si çon çdo fshatar apo çdo qytetar që vendos një tepull në shtëpinë e tij, apo ndërton një tualet për familjen e tij, i fut në burg, këta jo vetëm nuk i fut në burg, po ja legalizon, ja ligjëron ndërtimin e palishëm dhe më pas i fal edhe taksat. Prandaj miq, ne kemi një mision shumë vështirë përpara. Ne kemi misionin për të shpëtuar Shqipërinë nga ky model qeverisës, por sigurisht që pas fitore zgjedhjeve ndërtojmë edhe një shtet që i shërben qytetarit zakonshëm, jo 5 njerëzve që kanë marrë apo kanë kapur për fyti Shqipërinë dhe nuk lën asnjërin për jush, qytetarëve ndershëm të vendi, të ecë përpara me merit, me punë dhe me ndershmëri. Unë dha ndalë këtu fjalën time sepse nuk dua t'ju lodh më shumë me fjalë. Ju kemi lodhur boll në 11 vite me fjalime të gjata edhe me fjalë shumë. Tani është momenti për punë shumë. Dhe unë jam i bindur që me ju në krah dhe me strategjinë e duhur që është përgjegjësi e jona e leadershipit Partisë Demokratike, pas zgjedhjeve 2025-s në këtë sallë me shumë gjasa, shumë shumë sa kaq, po para do duhet futeni ju, qendrestarët e çdo sakrifice Partisë Demokratike, do duhet fitojmë, do duhet festojmë fitoren e Partisë Demokratike. Fitoren. Lejoni tani në emrin tuaj të jap fjalën sekretarit përgjithshëm Partisë Demokratike, kolegu tim Flamur Noka. Nderuar zoti kryetar i Partisë Demokratike Beratit Shqyrë Dura, i nderuar zoti deputet Kasem Mamutaj, i nderuar Nikujem Zia Ismaili, të nderuar zotrin në kryetar Bardhën e Gjekmarkaj, zoti Këllici Antari Kryesis, zoti Bosno Drejtues Politik, zoti Filip Vashi, koordinator i Partisë Demokratike, të nderuara zonja, të nderuar zonja,
sotrin. Po takohemi sot këtu në Berat, në ditë të vështira për Berat. Sigurisht në ditë të vështira edhe për gjithë Shqipërinë. Realiteti që jeton sot Berati, që jetojnë qytetarët e këtij qyteti, po edhe të këtij qarku, nuk ka asnjë lidhje me realitetin që paraqet Edi Rama dhe qeveria. Ata përpiqen të imponojnë Beratit dhe gjithë Shqipërisë.